8 dhjetori po afron dhe shmbrëmja kunesania të Kines, do të mbahet konkursi bukuris ndërkomtare. 128 vajza do të jenë në finalen e Miss Bota 2018. Nikita Preka është bukuroshja nga Lezhë e përzgjedhur për të përfaqësuar Shqipërinë në këtë garë prestigjioze të bukurisë në botë. Nikita, përmes videove të dërguara nga Kina, tregon se po bëhen provat e fundit për në natën finale dhe se emocionet janë shumë të mëdha. Ajo gjithashtu tregon se ndihet shumë krenare që përfaqëson Shqipërinë në Miss Bota 2018. Përshëndetje nga unë Nikita Preka, vajza përfaqësuese e Shqipërisë te Miss Bota. Unë për momentin jam shumë emocionuar, por jam edhe shumë e lumtur. Nata finale është me datën 8 dhjetor këtu në Sania të Kinës, që do vendos publiku kush do jetë fituesja e kurorës për vitin 2019. Ishte një eksperiencat më të bukura që kam përjetuar deri tashi. Kam takuar njerëz të jashtëzakonshëm, si vajza këtu po ashtu edhe stafit të produksionit, që më kanë bënë ndjehem sikur të jem në shtëpi. Po ashtu, ne gjithë kësaj periudhe kemi bërë shumë prova, koreografi që kemi këtu janë koreograf me famë botërore, po ashtu në natën finale janë shumë këngëtarë që janë me famë botërore që do vinë këtu, edhe do jetë një nga spektaklet më të bukurat e Miss Botës që keni parë deri tashi. Sot Nikita ka nevojë për mbështetjen tonë, të njerëzve të thjeshtë, por edhe të autoriteteve. Mua nuk më ka ngelur që tjetër t'ju them, vetëm më ndiqni me datën 8 dhjetor, live. Unë do mundohem që të bëj një përfaqësim sa më gjenitoz të shtetit tim, si që a munduar të bëj edhe për këtë muaj, edhe me votoni. Vota juaj vendos se kush do fitoj, edhe unë shpresoj që të fitoj më e mira. Ju dua shumë, edhe ju përqafoj nga Kina. Mua. Shpresojmë që Shqipëria jonë e vogël në politikën botërore të humanizmit, të identifikohet edhe me një vajzë kaq të bukur, të talentuar e vizionare për t'i shërbyer vendit e saj. Prandaj, le ta mbështesim të gjithë, shteti dhe shqiptarët duhet të votojnë Nikitën e Shqipërisë.